Vëllezër dhe motra, me gazëllim presim përsëri ardhjën e festave të Krishtlindjes, të Epifanisë, të Shën Vasilit, të Shën Joanit të Bakëzorit, që të marrin pjesë në bekimin që na japin këto ditë të shenjta e të mëdhaja, gjithashtu të na pastrojnë, të na shenjtërojnë dhe të na sjellin më afër me Krishtin edhe këtë vit. Atëherë, si duhet të festojmë Krishtlindjet? Si feston bota, por mbase edhe ne si festojmë Krishtlindjet? Cili është thelbi i këtyre festave? Festa e Krishtlindjes sot është një fest shumë e keq kuptuar. Pse? Sepse është ajo fest që në vendin qendror të saj duhet të jetë Krishti, ne mund të merremi me çdo gjë tjetër përveç Krishtit. Atë e lëmë njan. Dekorime në rrugëve, drita shumë ngjyrshe, pemë plastike me zbukurime të ndryshme mbi to, tavolina që mblidhemi me miqje të afërm, dhurata që i bëjmë njëri tjetrit, ditët pushim që presim, shtëpi të zbukuruara me borë, sepse nëse bie borë, besojmë se kështu do festojmë akoma më mirë, barku plot i mbushur, por zemra bosh, dhe Krishti askund. Çfarë do bie më ofron mua lidhja e Krishtit, nëse unë nuk kam asnjë kontakt me këtë ngjarje, nëse unë nuk e përjetoj Krishtin, sidomos këto ditë? Sepse nuk mund të themi se festojmë Krishtlindjet, kur ne festojmë Krishtlindjet pa Krishtin, dhe në qendër të festës është vetëm vetja jonë. Nuk tham të mos festojmë, janë një pjesë e festës së Krishtlindjes dhe dhuratat, dhe ëmbëlsirat, dhe tryezat, me të afërmit dhe miq, por nuk janë vetëm këto. Ti bëjmë këto, por të bëjmë dhe ato të kishës, të përjetojmë dhe të zbatojmë ato që do Krishti. Për para Krishtlindjeve, kemi periudhën e kreshmës, gjithashtu bëhet liturgji për 20 ditë rjesht, aty ku është e mundur. Duhet të kalojmë pa kohë së pari me vetë Krishtin, në përmjet lutjes, në përmjet agjërimit, rëfimit, kungimit dhe veçantërisht në liturgjinë hynore, dhe akoma më shumë në liturgjinë e Krishtlindjeve, në nxehtësinë e kësaj nate, dhe pastaj le të merremi dhe me detyrimet e tjera. Mos të harrojmë rëndësinë thelbësore të festës. Krishtlindja në ndihmon të përjetojmë mishërimin e Krishtit, jo si një fakt të asaj kohe, por si një realitet të sotëm. Kërkojnë tjesë që e them përsëri, por është një realitet që e përjetojmë gjithmonë në kish dhe që e karakterizon atë, prezenca e vazhdueshme Perëndisë, e Virgjëreshës dhe të shenjtorve. Sot Krishti lind në Betlehem, Virgjëresha lindi sot, këndon kisha jon, dhe nuk thot, atëhere Krishti u lind, por sot është lindur, duke thyrë kufin kohor dhe lokal, dhe duke na çuar në një të tashme të vazhdueshme dhe të përjetshme. Nuk është koha ajo që e përcakton ose e karakterizon kishën. Ne nuk kemi festa apo përvjetore si kujtime të ngjarjeve të vjetra, por ngjarjet e ndodhura mira vjet më parë përjetohen sot, tani në këtë moment, sepse kjo do të thotë që unë festoj në kishë, e lë kohën time dhe vendin tim dhe hy në kohën e përjetshme të Zotit. Vendi ku përjetohet Krishti është zëmra. Nëse zëmra është e papastër, atëherë ajo verbohet nga mëkatet, nuk e përjeton Krishtin në qenjen e saj, dhe prandaj bukuria e këtyre ditëve kufizohet vetëm tek dritat, tek këngët, tek dhuratat, apo edhe më keq, tek pasionet e mishit, në bigjoz, në dekje e të tjera. Prandaj e dëgjojmë Zotin të thotë në lumturimet se lumë të pastër ditë në zemër, sepse ata do të shohin Perëndin. Shkojmë në kishë bosh dhe kthehemi shumë herë akoma më bosh. Ditën kur lindi Krishti, kush e mori vesh? Vetëm tre magët dhe 3-4 barinj të tjerë. Një ngjarje kaq e madhe dhe askush tjetër nuk e mori vesh. Bota vazhdoi rrjedhën e saj, të argëtimit, të problemeve, të shqetësimeve, të sëmundjeve, të gëzimeve të tjera. Kështu edhe sot, bëhet liturgjia, kush merr vesh se çfarë ndodh nëpërmjet nesh? Ndërkohë që Krishti është prezent aty, ne vazhdojmë në botën tonë, në botën e pasioneve, të preokupimeve, të dobësimeve. Nëse duam të përjetojmë Krishtin, nuk ka rrugë tjetër përveç rrugës së pastrimit, sepse Zoti përjetohet brenda nesh. Do t'ju jap një shembull.
Imagjinoni një person melankolik që ka gjithmonë një boshllëk brenda tij, ka një trishtim, një depresion. Një moment, diçka ndodh dhe gjërat ndryshojnë dhe ai ndihet mirë, ka gëzim brenda tij. Nuk t'i qon për gëzimin, nuk beson vetëm te gëzimi, por e ndjen, e jeton, e ka gëzimin brenda vetes. Ky gëzim ka dëbuar çdo trishtim, çdo melankoli, çdo depresion, gjitha të gjendjet e errët që kishte brenda. Ai e përsëris, nuk t'i qon për gëzimin, nuk beson në gëzim, ose nuk lexon në libra, apo dëgjon biseda për gëzimin, por është diçka që ai e përjeton vetë personalisht, dhe ai vetë nuk mund të na tregoj apo të na shpjegoj se çfarë përjeton. Ky është një shembull i thjeshtë që ne të kuptojmë se kur vjen paqja, por jo paqja si një lehtësim, si një plotësi e brendshme, ose si një mbushje e brendshme për të cilën thon njerëzit ndonjëherë, jo. Kur paqja që jep Krishti, njeriu nuk mund të thotë dot asgjë. Çfarë mund të thotë? Fjalët nuk e përshkrojnë dot atë që ai përjeton, vetëm e kuptojnë njerëzit që kanë pasur të njëjtën përvojë, atëherë mund të kuptojnë atë nga përvoja e tyre. Nuk është thjesht se dikush mendon se ka Zotin brenda tij, ose beson se ka Zotin brenda tij. Jo, është se e përjeton në mënyrë mistike atë nëpërmjet hirit të shrenjtë, se Zoti është me të vërtet brenda tij. Krishti nuk erdhi në tokë për të na dhënë ungjillin ose për të na dhënë udhëzime. Ai mund t'i dërgonte tek ne me një profet, me një engjël ose me mënyrë tjetër të mbinatyrshme. Krishti erdhi për të dhënë vetë veten e tij, trupin dhe gjakun e tij. Kur ne këngojmë në kish, ai jepet tek secili prej nesh veçantërisht. Tha Zoti, unë erda që njerëzit të kenë jetë dhe akoma më shumë se jeta. Çështja nuk është vetëm të jetoj të ekzistoj njeriu. Sido që të jetë, njeriu do të ekzistoj përgjithmonë, përjetësisht. Askush nuk do të humbas, por nuk mjafton vetëm kjo. Ajo që ka nevojë njeriu është diçka më shumë nga kjo jetë, dhe ajo diçka më shumë është vetë Krishti. Krishti e bashkon veten me njeriun, jep hirin e shenjtë dhe njeriu ndjen se ka një trup, një shpirt, po ka dhe hirin e shenjtë, ka vetë Zotin brenda tij. Nuk mund të ndalemi vetëm në një fakt që Zoti u bë njeri. Flasim për ata që e besojnë këtë gjë, se ka dhe njerëz që nuk besojnë, le t'i lëmë njan atë. Atëre, nuk mjafton që Zoti u bë njeri, por qëllimi pse Zoti u bë njeri është që ta bëjë njeriun Zot. Do me thënë, bashkohet me njeriun dhe jep vetë veten. Këto janë krishtlindjet. Kështu duhet të ketë dikush konceptin për krishtlindjet dhe kështu duhet të përgatitet për të festuar krishtlindjet. Prandaj, është e pa kuptueshme të festosh krishtlindjet pa kungim. Por pse të kungojmë? Vetëm kështu thjesht? Apo shkojmë se themi kam kohë pa kunguar, le të shkoj dhe unë? Apo të gjithë kungojnë, pse mos kungoj dhe unë? Kungojmë vëllezër pikërisht për të bashkuar, për të bërë një me Krishtin, sepse sa do që njeriu të lutet, sa do të besoj, sa do të pendohet, çfarë do që të bëjë njeriu, hendeku që ndan nga Zoti pas rënies, është i pakalueshëm dhe asgjë nuk e ka përcen atë. Vetëm Krishti i mishëruar e lidh atë distancë, siç u bashkua në personin e Krishtit njerëzimi me Perëndin, ashtu edhe ne bashkohemi me Krishtin. Jo thjesht e besojmë, jo thjesht e presim, por ky bashkim ndodh me të vërtet në liturgjinë e shenjtë, pasi marrim pjesë nga trupi dhe gjaku i tij. Por mirë ai që kungon në mënyrë pagane ose thjesht nga zakoni, njeriu duhet të ketë absolutisht këtë dëshirë, këtë pasion brenda tij, që në radhë të parë të ketë pendim dhe të kërkoj të dëshiroj Zotin si kur të mos ekzistonte asgjë tjetër në botë. Kështu mund të takosh dhe mund të gjesh Zotin. Njëherë në festën e krishtlindjes, shën Jeronimi ishte në Betlehem në shpellën ku lindi Krishti. Zemra e ti ishte plot mirënjohje për dhuratën e madhe të Zotit.
të vinte në tokë, të bëhej njeri, të na shpëtonte nga robëria e mëkatit, nga tirania e djallit dhe nga kthetrat e vdekjes. Atë natë, shenjtori kishte vendosur të rinte zgjuar duke u lutur për para grashdit të shenjt dhe thoshte, o Zot, ti e di se për ty kam lënë gjithçka, pasurin, komoditetet, lavdin e botës. Zemra ime, mendimi im, gjithçka drejteje është kthyer Zoti im. Çfarë dhurat mund të bëj sot që ne festojmë lindjen tënde? Aty ju shfaq Krishti si foshnjë dhe i tha, Jeronim, nëse dëshiron të më kënaqësh, më dhuro mëkatet e tua që të t'i fal. Kjo është dhurata që dëshiron Zoti. A mund të pendoheni këto ditë, të qani për mëkatet tuaja, të shkoni në rëfim, të pastroni shpirtin tuaj? Por jo të shkosh dhe të thuash, unë kam një burë që nuk më kupton fare, ose kam një fëmijë që më mundon, ose kam probleme të tjera e të tjera. Nuk është ky rëfimi, të thuash vuajtjet e tua. Rëfimi është të gjesh rënjët e së keqes brënda teje, të shohësh mëkatet e tua, jo të tjetrit, por të tuat, të pendohesh para Zotit dhe të rëfehesh. Kështu i ofron mëkatet e tua si dhurat Zotit. Kjo është ajo që Perëndia dëshiron nga ne të bëjmë, të rëfehemi dhe të gungojmë. Dëshironi ta kënaqni Zotin, jepini atij mëkatet e tuaja që t'ju afali, dhe shkoni të kungoni të penduar dhe të pastërt shpirtërisht, sepse çdo bika të zbukurojmë shtëpit dhe rrugët, dhe të mos zbukurojmë zemrat, të mos i pastrojmë nga pasionet e botës sonë të brëndshme. Krishtlindja nuk na orienton te vetja, por te Zoti. Krishti është gjithmonë ai që na kërkon, është gjithmonë ai që vjen drejt nesh. Por për fat të keq, ndërkohë që besojmë te Krishti, secili prej nesh e beson atë sipas mendjes së tij. Dhe për shkak të kësaj situate, krijohen gjithë ato probleme që jetojmë. Çdo njeri prej nesh e beson Krishtin siç e ka vetë në mendje dhe jo si na e ka dorëzuar ai vetë në përmjet kishës. Dhe kur them kisha, kam parasysh apostujt, martirët, etërit e shenjt, sinodet e shenjta në përmjet tër shekujve që kisha është krijuar në tokë. Si kur të mos na mjaftoj kjo, dërhim të fatkeqet edhe në interpretimin e besimit, duke menduar se dim gjithë shka dhe shpjegojmë atë si pas masave tona. Sa teorema të ndryshme kam dëgjuar për besimin, për Krishtin nga çdo njeri, nuk e imagjinoni dot. Se cili me idet, me interpretimet, me këndvështrimet e ti. Ndërhyn dy kyush me mëndjen e ti dhe e beson Krishtin si të doj. Dhe kështu gjasme e beson, e pranon atë, por e pranon si që ka dëshirë. Sa herë flasim dhe themi, bani kreshmën dhe dëgjon për gjigjet. Kush i ka thënë këto? Asgjikund nuk fletë ungjilli për kreshmën, pavarësisht që flitet shumë qartë e hapur për kreshmën ungjill. Ose, këto i kanë thënë priftërin, ose këto bëheshin në kohët e kaluara, sot nuk bëhen më. E të tjera të tjera. Këshillojnë në rastet të tjera, shkoni të rëfeheni, për sëri aty, për gjigje të ndryshme, nuk ka mëkate unë, por si pas masave të tyre, sepse në kjo se hynë më thellë në bised, aty del që këtë nuk e në konsideron mëkat, të tjerat s'ka gjë, të të rebëjnë, të tjerat janë gjira të vogla, ka njerës që bëjnë shumë më shumë nga unë, ose të gjoj të tjerë që thonë, shkoj dhe i rëfem Perëndisun, dhe shumë përgjigje dhe interpretime të ndryshme. Themi në rastet të tjera, shkoni dhe kungohuni, gjersa keni bekimin e atit tuaj shpirtëror, dhe aty përsëri, 100 përgjigje. Pse të kungoj? Këto janë gjëra tipike. Unë e besoj dhe e dua Krishtin, e kam në shpirt, nuk kam nevojë të kungoj. Si jemi kaj të pamend dhe përfundojmë dhe duke bërë gjërat tona, dhe atëre ngecemi thjesht duke pritur dhe ankohemi se gjasme Zoti nuk na vëre, nuk kujdeset për ne, nuk dëgjon lutjet tona. Vëllezër të mi, nuk zgjedhim ne nga kisha se çfarë do të bëjmë dhe çfarë nuk do të bëjmë, por kisha zgjedh për ne, sepse ne jemi të sëmurët dhe kisha është spitali.
Duhet të kemi parasysh se në kish kemi dy eksistenca, dy qënje. Njëri është Krishti dhe tjetri është njeriu. Pjesa problematike e këtyre dy eksistencave është njeriu, që është i sëmur nga mëkati dhe ka nevoj për shërim. Krishti nuk ka nevoj për shërim, ne kemi nevoj për shërim. Atëhere, kisha nuk e sjell Krishtin në masat e mia, por sjell njeriu në masat e Krishtit, sepse masat ose kriteret e mia janë të dobëta, të sëmura, të dëmtuara. Prandaj ju lutem të gjithëve të vini me interes dhe dëshirë në kish, duke lënë secili shtëpinë e tij për të takuar Krishtin ton të lindur, të mishëruar, për të parë këtë pamje të tmerrshme dhe paradoksale. Sepse si do të mund të kërkojmë falje kur vetë Zoti zbret nga qielli për hirin ton dhe ne nuk dalim as nga shtëpia për të shkuar të takojmë? Kur magët udhëtojnë lart nga Persia për ta parë në grasht foshnjën e lindur, dhe ti, Krishteri, nuk mund të durosh dot as këtë distancë, as këtë rrugë të shkurtër nga shtëpia deri në kish, për të shijuar dhe për të bekuar nga ky mister i madh? Eja pra edhe ti, duke sjell dhurata, jo si ato që sollën magët, por shumë më të shkëlqyera. Ofruan arin ata, ofronë ju maturi dhe vyrtit, ofruan të mjanë ata, ofroni edhe ju një zemër pamirse, të përullur dhe me dashuri, sepse kjo foshnjë e vogël e pafuqishme nga anë jashme në dukje, është shpëtimtari, Zoti Pantokrator, Zoti i botës dhe i historisë. Misteri madh, le të gëzohen qiejt, le të gëzohet toka për qiejllorin, i cili sot u bë tokësor. Krishti paraqitet me trup njerëzor, gëzohu njerëzimi me frikë dhe gëzim, me frikë për fajin e mëkateve dhe me gëzim për shpresën e shpëtimit. Errësira tretet përsëri dhe drita ekziston përsëri. Njerëzit që ishin në errësirën e padijes, le të shikojnë ndriçimin e madh të njohjes së Perëndisë. Mbi supet e tij do të mbështetet tër bota dhe do të quhet Perëndi i fuqishëm, Ati përjetëshëm mbreti pakjes. Le të bërtas me zë të madh Joan Pakësori, përgatit një rrugën e Zotit, dhe unë do të bërtas madhështin dhe rëndësin e kësaj ditë të madhe të Krishtlindjeve. Ai që nuk ka trup sot, mishërohet për mua njeriun. Ai që nuk shikohej nga askënd, sot shikohet për mua njeriun. Ai që nuk mund të prekej dot nga askush, sot preket dhe mbahet në duar për mua njeriu. Ai që është jashtë kohës dhe nuk ka fillim si Perëndi, sot ka fillim në kohë si njeri për mua njeriu. Biri i Zotit sot bëhet biri njeriu për mua njeriu. Ai që si Zot nuk ka nënë, sot është lindur pa atë për mua njeriu, sepse për krijuesin e natyrës ligjet natyrore nuk kanë fuqi. Kjo është festa për ne vëllezër. Këtë festojmë sot, ardhjën e Zotit e njerëzit, që t'i afrohemi dhe të kthehemi tek ai. Le të gëzohen qiejt dhe toka për atë që është nga qielli dhe sot nga njeriu. Krishti është po ai, dje dhe sot dhe në jetë të jetëve. Ky është kuptimi i festës, meqense qëllimi është të kthehemi tek Zoti në gjendjen tonë të mëparshme, ashtu siç ishim në parajsë. Zoti erdhi mes njerëzve që ne të kthehemi te Zoti, të lëmë njeriu në vjetër mëkatar dhe të veshim të riun, atë që duhet krijuar në Krisht. Krishti u lind, lavdërojeni. Krishti zbriti nga qielli, takohuni me të. Krishti zbriti në tokë, ngjituni lart nëpërmjet atij. Një njeri prej dy gjyra të kundërta, natyra njerëzore dhe natyra hyjnore, nga e cila ajo natyrë hyjnore shenjtëroi natyrën njerëzore. O vëllezër, kjo përzierje e re, o kjo përzierje paradoksale, ai që është lart mbi të tëra krijimet, sot krijohet. Ai që nuk e nxë dot asnjë vend, sot e nxë shpella. Ai që është shumë i pasur, sot bëhet i varfër, duke marrë natyrën time që të pasurohem unë, njeriu i varfër nga mëkati, me natyrën e tij hyjnore.
dhe ai që është i tërë plot, sot zbrazet nga lavdia e ti në mënyrë që unë të marë nga plotësia e ti. Cili është ky mister që ndodhi për mua? Mora pamjen e ti, më bëri të pavdekshëm dhe nuk e ruajta atë dhurat. A i sot merë trupin tim të vdekshëm, që të më bëj të pavdekshëm. Ky Zot na dha qenien, na dha eksistencën, për të na dhënë jetën e mirë, jetën shpëtimtare, jetën shpirtërore, jetën e përjetshme. Djalli nuk mund të pranonte të ishte inferior ndaj asnjë engjëlli dhe as ndaj Zotit. Nga egoizmi, ai donte të ishte edhe mbi vetë krijuesin. Për shkak të këtij egoizmi, pësoi rënien e tij të tmerrshme, duke mos dëruar dot ajo që i ndodhi, se nga engjëll u kthye në djall, ai lëvizi me smirë dhe mashtrim kundër njeriu dhe e shtyu Adamin në mosbindje. Kështu e ekspozoi veten djalli si një model ligësie në të cilën tani e tutje marrin pjesë vetëm ata që preferojnë të jenë me të. Zoti dashamirës deshi t'i çliroi krijesat e tij nga ligësia e djallit. Me lidhjen e Krishtit, djalli u poshtërua dhe u mund. Tani shkelet nga ata që dikur ishin nën këmbët e tij. Vëllezër, u bëm trashëgimtar të Perëndisë dhe bashkë trashëgimtar me Krishtin. Pra, le të kemi paqe mes nesh, le t'i durojmë vëllezërit tan dhe t'u ofrojmë dashuri, ashtu siç edhe ne na do Krishti. Kush mund të përshkruaj se sa e madhe është pasuria e dashurisë të tij? Le të festojmë pra, jo me festa publike, por në një mënyrë hyjnore, jo në mënyrë njerëzore, por në mënyrë të mbinatyrshme, jo me tonat, por më shumë me të Zotit, për të ardhur dhe për të qëndruar pranë Zotit, ose më sakt, për të rikthyer tek ai. Siç vdiqim me rënien e Adamit, le të jetojmë sot me lindjen e Krishtit, le të lindim me të, të kryqëzohemi dhe të varrosemi me të, në mënyrë që të ringjallemi me ringjalljen e ti. Vëllezër të mi, origjina jon është nga Zoti, prandaj qenia dhe jeta jon dhe ekzistenca jon varen tërësisht nga Zoti. Krishtlindja vetëm atëherë ka vlerë të vërtet, kur Krishti i mishëruar hynë në kohën e jetës son personale dhe e ndan atë në jetën para Krishtit dhe në jetën pas Krishtit. Kjo është mënyra më kuptim plot për të festuar, jo për një moment, jo për një ditë. Vëllezrit e mi, ju uroj të përjetoni gëzimin e vërtet të Krishtlindjeve, personalisht ju dhe familje tuaja. Zoti na dhëndë që festat e shenjta t'i kalojmë me ngritje shpirtërore, me bekim, me hir dhe na bëftë të denjë të jetojmë dhuratat e ti hyjnore. Amin.